Duke marrë punë edhe nga shkrimi një gazetari nga Maqedonia e Veriut për atë se pse Federata e Mundjes nuk shikon deri për tepra kufirit në Shkup, pasi kemi edhe ne talente shqiptarë. Pyetja ime është, e keni bërë vëzhgimin në të gjithë trojet bashkëshqiptare? Gazetari nuk paska pas informacionin e duhur. Mos harrojmë që Egzon Shala, e Don Shala, deri para se Kosova të futesh si shtet, ka ngaruar për Shqipërinë. Egzon Shala shpalli pesë Europës për Shqipërinë. Egzon Shala ka qenë një nga sportistët elitar të mundjes shqiptare, bashkë me trajnerin tim Suleman Shala, ata kanë qenë pjesë e ekipit shqiptar, kështu që aty gazetari i bëi thirrje që të shikoj më mirë historikun, sepse Shqipëria është përfaqësuar me djem tanga Kosova, që sot ata janë krenaria e mundjes Kosovës. Kështu që ne e kemi bërë, dhe fakti që ti i the që ne jemi të fundit, Shqipëria është të fundit që ka bërë një lëvizje të tillë, kështu që mendoj që nuk ka asgjë të keqe që të marrim cilësi dhe të marrim djem ku t'i shërbejmë modelit, ku t'i shërbejmë rinis tonë dhe t'ja servirim këtyre djemë. Mendoj që është një punë fantastike, është një sakrificë në vetë, dhe sinqerisht djem meritojnë mirënjohje për atë që ka kanë bërë. Qartë. Duke marrë spundo pikërisht nga një lajm i disa ditëve më parë për lojrat olimpike ku edhe medaljet kishin filluar të ndryshkenin, do doja regjistë na fokusoi pikërisht te medalja e Islam Dudajev për të parë se çfarë ka ndodhur. Pra, Islam, është e vërtet apo është fake medalja jote? Shikoj që është ndryshkur. Da, jasë më t'ju, s'ka është një mdion, anë shërit. Koj që gjithë dit e më tej, para jo fillon të ndrysh këtë nga pak. Si është ke fungësejt? Sinqerisht, shiko, janë disa gjëra që sinqerisht e kanë sfumuar atë parisin e madhë. E nisa me fshatë olimpik, me akomodimin, me ushimin. Se ushimin lindet për dëshivur? Absolutisht. Si e bënit? Të më vërdetën, unë kam pas vështisi, po djemë duke qenë se kam pas atë kone rënjës nga peshën, nuk është se kanë ndia shumë, po tashmë ku kanë hanë Shqipëri e kanë kuptuar se si është diferenca. Dhe së fundmi me medaljet, ajo është një medalje që mbetet për jetë, dhe të shofëshë çdo ditë, ajo të dëmtohet vetë vetiju, është një keqardhje. Mendoj që lojrat e Los Angelesit të jenë ndryshe nga këto të Parisit, sepse janë kujtime dhe memorje që do na ndjekin për jetë. Kështu që në vend se ne ta ngrinim lart atë Parisin e madh, sinqerisht me këto detaje ka pasur një lloj sfumimi. Po gjithsesi ne arritëm atë që për cilën ishim nisur të shkonim, solle medalje shtëpi dhe kjo ka rëndësi sfumimi. Do të thotë fakt ti bëja një pyetje Chairman Valiev, si e shpitur në vendin tënd, pra na ose ti lajmi se ti ke marrë medaljen e bronzë pra olimpike për Shqipërinë, pasi në çdo vend ka pro edhe kundra, dikush mërzitet pse e ke marrë për një vend tjetër, dikush gëzohet. Në Osetim kam pritur me shumë ngërësi edhe gjithë fansat e mi më shkruajnë dhe më mbështesin shumë, më shkruajnë, më thonë që e kemi parë ndeshin dhe më thonë që ti ke dalë fituesi i vërtet nga kjo përballje dhe shumë miqtë mi më pyesin kur do të kthesh në vendin e lindjes, duan të më takojnë, të shmallin me mua. Kam gjuar edhe kam marrë shumë fjalë të ngrohta nga fansat e mirë, vijojnë të më shkruajnë shumë fansa për faktin që unë duhet isha fituesi i vërtet ose duhet kisha marrë medaljen e artë në përballjen që pata në Paris. Mosha juaj, në mos gaboj, jeni 31 vjeç. Jo, 25. 25. Atëre 31 Zelimi. Atëre Zelimi e ka, janë këto muajt, vitet e fundit që mund të dalë dhe pensionohet? Unë në fakt sport jonë është ka një intensitet jashtëzakonshëm, ka një sforcet jashtëzakonshme. Dhe sinqerisht, unë mendoj që Zelimi ndoshta mund tjetë hera fund në Olimpiad, po sinqerisht, Zelimi, duke qenë se e ndjen një munges të një medalje të tillë, ai jo më lakë se sot, domtet më thonde që
Los Angeles, unë do jem dhe dua të jem, kështu që unë e besoj dhe dua fort që zilimit jetë pjesë e këti rrugëtimi deri në Los Angeles, sinqerisht e besoj me Islamin dhe ai është i vendosur tashmë që ne do marrim pjesë në Los Angeles, absolutisht nuk diskutohet fakti, uroj dhe shpresoj që djem të kenë shëndet, sepse me një sport tillë mundja, çdo gjë mund pritet, uroj që dëntimet të jenë larg tyre që Shqipërisë mos i mungojnë medaljet në vazhdim. Islam, jo pa qëllim pyeta pikërisht Çermenin për si është pritur në vendin e tij, po në Çeçeni, si është pritur fakti që ju keni marrë medalje për një vend tjetër? Unas, ja më shë ras përftëriu se... Po, po, përsëris dhe njëherë vetën. Unas, një të tako, nashi... Letemi, ne nuk kemi problematika të tile. Popullet Çeçen gëzohet për bitë e ti, ku doj që ata të performojnë, letemi, për se cilin vënd që ata të performojnë ose të përfajsojnë. Dhe t'ju thënë në vërtetën, vitin e kaluar edhe ose dy vite më përpara, unë nuk kam patur asë një lojë rezultate, kam patur një karierë shumë dërështjerë. Vetëmi person që ka patur besim të kunë është presidenti Zoti Sahit Prizreni, i cili më dha mundësin, letemi që të merja pjesë në Olimpiad, dhe kjo është etapa më e shkëllqyër e karierës time. Nëse do të kisha mbetur të garoja për Rusin, letemi unë besoj që nuk do të kisha arritur këto rezultate që kam arritur sot e kësaj dite. Dhe prandaj falenderoj dhe herë tjetër Shqipërinë dhe Federatën e Mundjes Shqipërisë që më dha këtë mundësi. Ishte fat, Said, edhe nga situata e Rusisë për të ardhur tre djemët me kombëtarin shqiptare? Absolutisht nuk ka qenë fat, ka qenë një këmbgulje iniciativë personale dhe një punë ekipi, në fakt Gjerasin të falenderoj dhe prezidentin Kokshit, i cili në këtë insistim, në këtë rrugtim ka ndihmuar jashtëzakonisht të sfund me Çemenin, ku ne e kemi arritur ta sjellim në një kohë rekord që ta sjellim në Shqipëri dhe ta natyralizojmë, kështu që duhet ta përgëzoj sepse me të vërtetë ka një merit jashtëzakonshme. Falenderoj të gjithë njerëzit që e kanë lehtësuar këtë proces ardhje, por të them që ka qenë fat, nuk ka qenë fat, sepse ne kemi i marë djem, jo vetëm sportist të mi, po kemi marë djem të jashtëzakonshëm, kemi marë një model që është model frymëzimi për djem tanë, dhe unë jam krenar.